Recepi, po diskutonim pak më përpara për rasin e anglezve. Dy shtetasve anglez, 27 dhe 28 vjeçarë, të cilët janë kapur me shumë të mëdha parashe dhe me sasi droge. Të tre llojeve të ndryshme duhet thënë, të cilat janë drogra të rënda. Po, në rastin e tyre, a mund të ketë bashkëpunëtor të policisë, jo vetëm, edhe në rastin e Argentinasve gjithashtu. A mund të ketë bashkëpunëtor me policinë? Asgjë nuk përjashtohet, po fakti që policia ndërhyri dhe bëri arrest me njerëshëm, për më thonë dhe në kushtet e flagrantës, duke siguruar provat materiale, nuk më duket se ka pasur në një bashkëpunëtor, sepse ai bashkëpunëtor ose ata në çështë do ishin. Do ta kishte mbuluar. Do t'i shërbenin si kopertur. Pastaj nëse të bërë në një operacion prapë i brendshëm i fshehtë, nuk mund ta them, po që nuk besoj se kaq kollaj një anglez lidhet me një oficer policisë, edhe policia nuk është e degraduar në këtë shkallë. Thash, ka probleme të veta, po që domethënë në shkallën që të lidhet kollaj një anglez edhe marr shkallë nga ajo që ju përmendëm më parë. Ne jemi kriminalet më të mëdhenj të Europës, fakt. Kenë anglezi këtu me rrugën e parë e fillon e shetë drogë, dhe më dhe vërtet që ka atje dhe atje shqiptarë që mund të kenë probleme me ligjin, por nuk besoj se sa zbresin nga avioni fillon e shetë drogë, dhe më dhe. Që në këtë kuatë gjykoj që unë e përjashtoj në fakt të rastin e bashkëpunimit në Fort O'Trendit. Pra ti e përjashtoj? Mendoj që është thjesht dy turistë të cilët kanë dashur të... Jo, atë... Nga parafolësi, bona shka si mund të ketë dhe bashkëpunëtor të tjerë të prëndshëm, por nuk them dot që janë të forcave të policisë, qytetarë të zakonshëm, por që gjithsesi, fakti që kanë kapur nuk është sasi e vogël e parave për kohën e qëndrimit që ata kanë patur në Shqipëri dhe e konsideroj operacion të suksesshëm.